Florian Marku thyen serbin për 90 sekonda. Florian Marku i jashtëzakonshëm, duke triumfuar në ndeshjen e zhvilluar në Aslan Rusi ndaj serbit Dragisic. Marku i ka mjaftuar vetëm 90 sekonda për ta mbyllur këtë ndeshje, duke treguar superioritet të padiskutueshëm ndaj kundërshtarit. Atmosfera në Aslan Rusi ka qenë e jashtëzakonshme, me pallatin e sportit të tej mbushur. Florian Marku me këtë rezultat ka mbajtur premtimin e dhënë për parandeshjes, se do ta mundte kundërshtarin që në raundin e parë. Ai ka ngritur pesh zemrat e shqiptarëve.